senza roba, qua tu viva il greco sopra il re. Yes.
Shqiptaria, Recep Kurti me familje në zemën e urëtë pëshëndet, Asanit me familje e urëtë zime në madhë familjarë, të këtë shëruar që të bonë zime në dësa djali të tibra, Mirsanit dhe indirë si në shëran të partë në përinë, e të tjere bashkëndore me kallë në bukur, ku që si Shqiptaria dhe juhtojmë zime në madhë pra mësëm dhe ruar. Dhe se shkëtë të dashtu, të këtë të në bukur urëtë pëshëndet që dhe të kurti me bashkëndet, Suzanë, si dhe femijet, Antiti dhe Edona, ku njëri të rojnë Mirsanit të partë në përinë, për këtë dashën i tire, dhe se në sanit të rojnë zime në madhë familjarë dhe me si të vreshën, familjën e pajtëreshit, Reper, që dhe të bukin e bashkohë dhe Suzanë, si dhe femijet, Artiti dhe Edona, shkojnë në kalkën, ku që si ajde! Thank you.
Sure,